që afrohet më shumë, e keni parë besoj këtë. Po, unë do të doja ta filloja se është lajm shumë i mirë për amerikanët, për popullin amerikan i cili të përmbyllën një proces zgjedhor, sukses shumë, pra pas një kampanje bukur raskapit, se kisha me thonë, sepse sistemi amerikan ashtu e parashe, pra edhe gjitha ato përpjekje të dy tabore kryesore politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe pas gjitha saj vëmendje të madhe të krejt opinionit të botëror, pra i kishin syt nga Amerika, se çka do të ndodhë, si do të ndodhë, madje kishte edhe skepticizëm e zëra se atje do të ndodhë diçka hato, kështu me radhë. Pra është lajmë i mirë se procesi zgjedhor kaloi për mrekulli, kaloi siç është më mirë, edhe tranzicioni i pushtetit duket të ndodhë në mënyrën më të mirë, mosh me pak më nga deklaratë. Nuk ka si të përfundon, pra nuk ka rrugë tjetër të një shtet i cili është modeli demokracive në botë, edhe të një shtet ku liria, demokracia janë vlerat më të larta të atij populli, edhe është shembull për të gjithë popujt tjerë, pra nuk ka si të pritet ndryshe edhe tranzicioni, pra. Pra pranimi i fitores, urimi më njëherë nga zonja Kamala Harris për zotin Trump, është shenjë i një pikurie të madhe politike demokracisë, e cila ndodh atje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa këtu kishte pra edhe një diferencë bukur të madhe të votës, por kemi pas shembull edhe më përpara kur diferenca e votave ka qenë shumë e vogël, pra. Por megjithatë demokracia është edhe qoftë edhe një vot, duhet të respektuaj që e merr edhe më shumë dhe këto na kanë dhënë shembull edhe japin gjithmonë shembull Shtetet e Bashkuara të Amerikës se si duhet të vlerësu pa shumica pra. Po kur e marrim kontekstin rajonal, se këtu po shoh që gjatë këtyre dy ditëve më njëherë kanë nisur një betejë. Lajmi mirë për shqiptarët, lajmi mirë për serbët, lajmi mirë për dy palët, ose lajmi keq për dy palët. Si është kjo? E para, unë nuk dua të lëshohem në këto konspiracione, i kisha thënë konspiracione për shkak se lajmi mirë është për secilin që dëshiron paqen, për secilin që dëshiron progresin, për secilin që ja dhuron këto vlera demokratike, pra lajmi mirë është për shkak se përfundon një proces zgjedhor me një rezultat të tillë dhe pa ekcese, pa dhunë, pa eskalime. Ajo atje po, në kuptimin e impaktit këtu, me shembul, gjatë këtyre ditve po diskutohet çka nëse vjen Grenelli, shembul, Rick Grenell, diplomati dhe njeriu i afërt i Trump, ka patur një lloj përplasje edhe me zotin Kurti më herët, në qeverisjen e më hershme, ka qenë shumë i hapur me deklarata në Twitter që kanë shkuar kundër me një varvorme. A si friksohen i ardhjes e Grenellit? Jo, në asnjë mënyrë, për shkak se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë aleati kryesor i Republikës të Kosovës, i popullit të Kosovës, dhe në të gjitha etapat, si demokratët, si republikanët, sepse atje tranzicionin ndodhë, pra çdo 2 vite, thuje, a di mas shumë ti edhe, rolë ndodhë 3 vite që ta ketë një parti, dhe ndrohet, bëhet kjo tranzicion. Mirë, po në raport me shqiptarët, me Kosovën, Amerika gjithmonë ka qenë konsistente sa i takon mbështetjes e interesave të qytetarëve, të lirisë, demokracisë, po dhe të pavarësisë. Prandaj nuk ka asnjë lloj dileme në këtë aspekt. As frike, as droje nga Grenelli, nga hakmarja, nga... Jo, në asnjë mënyrë, për shkak se, ndigjo, kjo qështja e Trump dhe Grenell, pra, sidomos Grenell që trumbetohet tash se voni këtu në Kosovë dhe që është bosh tim, sidomos nga opozita, nuk ka të bëjë fare, janë dy realitetet të ndryshme, pra, atëherë kanë qenë një kontekst tjetër politik, një kontekst edhe geopolitik, kisha me thonë, jo vetëm në Kosovë, po ka qenë... Ja, çfarë thot Tim Gjuda, analisti britanik që ju e njihni, natyrisht, sepse ai është aktiv
30 vite. Do të ajo që do të ndodhë varet nga fakti si do të emërohen detyrat caktuara. Për shembull, thotë a do të kthehet Richard Granelli si luajt një rol transition më parë. A do të jetë sërish me ndikim. Në atë rast, mendoj se ndoshta ka arsye për të shqetësuar veçanërisht për qeverinë në Prishtinë. Kështu është deklarata e Tim Gjudas. Jo, une me bindje të plotë them se nuk ka asnjë lloj shqetësimi, asnjë lloj dileme sa i takon raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju dini si edhe në këtë në administratën e Biden, pra kemi pas disa ka pas me Escobar disa çështje për cilat qeveria nuk ka shpajtu, pra në rrugën që kemi e, sidomos sa i takon dialogut dhe tema që ka qenë gjithë konfrontuese kështu në aspektin e raporte me Escobar ka qenë ajo që ju kujtohet fare mirë, pra çështja e asociacionit, kur ai në një moment tha që do të bëhet me të tjerët. Por unë këtu e shoh kaqësisht diçka tjetër, pra edhe dua ta analizoj nga një perspektivë tjetër. Po. Nuk është as zoti Grenell, as Escobar, as cili do të qoftë ai shkaku i të për cilin qeveria Kurti mund të ketë ndonjë si më thon ndonjë mospajtim apo ndonjë pasoj çosje jo konformiste. Janë faktori brand shumë më që shpesh herë ka ditë edhe gabimisht pozicionimi i tyre ka qenë në atë formë që e kanë lajthit emisorët i kanë lajthit, pra. Që më mendoj që Grenelli është lajthitur nga faktor politik këtu. Po pikrisht, aty për shka, sepse nuk ka qenë asnjëherë temë shkëmbimi territorë amerikant, madje zoti Bolton e pati thënë me figurë zë se nuk ka qenë ideja amerikanëve shkëmbimi territorëve. Nuk ka qenë, ata nuk e kanë përkrau, nuk ka qenë në tabelën e tyre apo në tavolinën e tyre ky projekt, ky plan. Mirë, po thot palët që i bia atër zoti Vučić edhe Thaçi, janë rënë dakord dhe ne kemi thënë haqë për ju mështesmi. Po, ama vazhdimisht, për posa se periude, edhe kur kam tentuar të binë dakord, thas i kanë lënë, e atëherë i lanë. Mirë po, ka qenë... A kjo ishte ndryshimi? Ka qenë një moment... A friksoni që këto mund të kthehen? Jo, adi për shka, se Shtetet e Bashkuara të Amerikës u dhiqen nga një parim me cilin ata dhonë shambull për krejt botën, pra, atë që e zgjedh populli, ato që e votën populli, ata me te duan të bashkëpunojnë dhe duan të ecin për para. Jo me njerëz të cilit edhe nga fuqia politike e mështetjes janë kanë deficit, por edhe premtimet i kanë boshë, për shkak se është e pakuptim që të shkohët e ti thot, zotit Grenell, se rëgjëne, në mëna të arzojmë Albin Kurtin e ne do të bëjmë asociacionin, apo do të realizojmë atë planin për shkembim teritorësh, dhe kjo doli që është gabim. Po, e qartë, po, a besoni që Kurti me Grenellin mund të pajtohen, mund të punojnë bashkë? Shembull, nëse emërohet sekretar i jashtëm, si që po raporton Reutersi në një analizë edhe BBC e kështë cituar. Ne asë një herë nuk lidhemi për emrat përveç shumë, për ne është më rëndësi administrata e shtetit... Ama dhe emrat e përveç shumë bëjnë diferencën, zotit Dugolli, këtë duhet të cilët ne i vlerësojmë për pozicionet që i kanë. Po. Edhe ne mundohemi në maksimum të jemi korrekt sa i takon zhvillimit të raportëve edhe avancimit të raportëve. Qartë. Por gjithmonë duke pas si pik nisje interesat e popullit ton, shtetit ton, për cilin edhe kemi marrëzotime edhe mështetje. Kërsiq, e pas që ka nisur një lloj betaje, një luftë speciale për rrjetet sociale në për Twitter, Petar Petković, shefi i delegacionit sërb në bisedimet me Kosovë,